një shtator, fillon viti i ri shkollor. Në dhëun ton socialist, sot, një në çdo tre veta ulet në bangat e shkollës. Shumë nga ta janë gjitur një klasë më lartë, një shkallë më lartë në rrugët e dijes, kurse filloristët do hedhin sot për herë të parë hapat e tyre në këtë rrugë të gjatë të mësuarit, të punës, përgatitjes tyre fizike ushtarake që t'jen bitë të denjë të dheut. Si vjet viti i ri shkollor, fillon në një situatë mrekullueshme revolucionare, në atmosferën e gëzuar, entuziaste e mobilizuese që kanë krijuar jubileu i 35 vjetorit themelimit Partisë Punës Shqipërisë, vendimi për thirrjen e Kongresit të 7-saj dhe diskutimi madh popullor për projekt direktivat e planit të 6-5 vjeçar. Një shtator, që në ditën e partë të shkollës, që në orën e partë mësimit, nxënësit studentët, mësuesit e pedagogët, në klasa dhe laboratore e kabinetet pa isura mësmiri, në uzinat, fabrikat, fushat, stallet e baktive, kudo ku punohet e prodhohet, luftojnë për të lidhur sa më mirë mësimin me jetën, teorinë me praktikën, për edukimin etiko-moral e ideo-estetik që të ngulisin e afirmojnë tiparet më të mira revolucionare proletare. Zhvillimi gjithanshëm i ekonomisë dhe kulturës, dëllimi më teshëm i luftës klasore në të gjitha fushat në kushtet e rrethimit të egër imperialisto-revizionist, domosdoshmëria për të vënë jetë sikudo edhe në fushën e arsimit, konkluzionet e detyrat që u nxorrën nga plenumet e kohëve të fundit Komitetit Qendror dhe fjalimet e shokut Enver, kërkojnë thellimin e më teshëm të punës për forcimin e boshit ideologjik marksist-leninist në procesin e mësimit dhe të edukimit. Motë për nxënësit e studentët, për mësuesit dhe pedagogët, po bëhen mësimet e shokut Enver. Është nder i madh të punosh e të mbrosh dheun në çdo pëllëm të ti, atje ku është më vështirë të derdhësh djersë e po ta lypin interesat e përgjithshme të partisë e të socializmit, të japësh edhe jetën.